Liebe Schüler, heute machen wir mit der DVD weiter. Verständet ihr für mich das? Nächste tut was tun, mehr DVD mit DVD. Heute hat Felix Zeit und möchte zusammen mit Franzi die DVD schauen. Aber welche DVD soll Felix Koko, të dëshiron së bashku me Franci të shikojnë DVD-in. Por cilën DVD? Di, DVD, di eher als Geburtstag geschenk bekam. DVD-in që a i mori si durat për ditëlindje. Ju sot të të mësoni edhe disa shpreje. Eine, DVD, anshauen. Me shiku një DVD, hëcu, dëgjë, si dhe dhe cungën breche. Qfar kuptimi ka kjo në gjuhën Shqipë? Cungën breche janë shpreje që përdoren si loj. Ne zakonisht përpiqemi për t'i thënë fjalët sa më shpejt dhe pa gabime. Zakonisht janë fjalë të vështira për të shqiptuar. Unë këtu kam marrë një shembull në gjuhën gjermane. Der Dach. Der Dachdecker ist hier. Der Dachdecker deckt dein Dach. Drum danke dem Dachdecker, der dein Dach deckt. Po ju, a dini ndonjë fjalë të shpejtë në gjuhën shqipe? Tani, ndiqni në vazhdim videon dhe do të shini edhe fjalë tjera të shpejta në gjuhën gjermane.